që në momentin kur GKK vendosi që ish kryeministri Sali Berisha të futej në arrest shtëpie, të gjithë menduan se erdhi ora e drejtësisë dhe se petkuj të paprekshmëve kishte rënë. Por që pas atij vendimi, ritmi i spak duket se ka rënë ndjeshëm dhe po bëhen gati 2 muaj që nuk kemi dëgjuar për goditje të mëdha, atçka se për afera korruptive flitet për ditë me fakte nëpër media. Por përse kjo heshtje e spak? Apo paralajmëron ajo një stui të fuqishme në ditët në vijim? Përgjigja është po. Dhe janë tre element kyç të cilët prej ditësh kanë dhënë alarmin se stuhia e drejtësisë po vjen dhe se shumë shpejt do të kemi veprime konkrete. Elementi i parë është ai i vizitës së sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, i cili i dha mbështetjen e pakushtëzuar të SBA-ve, erëve të lartë të drejtësisë në vend. Blinken u takua me kreun e SPAK Altin Dumani, kryetaren e gjykatës kushtetuese Holta Azaçe, inspektorin e lartë të drejtësisë Artur Metani dhe kryetarin e gjykatës së lartë Sokol Sadushi në një takim që zgjati 10 minuta, përmbajtja e të cilit mbetet një mister. Por më të qartë ai bëri gjërat një postimi i sekretarit të shtetit në rrjetin e tij social X, ku pas vizitës në Shqipëri, Blinken theksoi qartë se reforma në drejtësi dhe lufta ndaj korrupsionit e krimit organizuar mbetet prioriteti kryesor i SBA-s. Një mesazh ky i qartë se SPAK duhet të godas lart në radhët e korruptuara të politikës shqiptare. Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuara për të mbështetur Shqipërinë në rrugën e saj drejt antarësimit në BE dhe në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Diskutova me kryeministrin Rama bashkëpunimin ton për të avancuar stabilitetin rajonal, mbrojtjen kibernetike dhe reformën gjyqësore, shkruante Blinken në platformën X. Elementi i dytë ishte ai i nënshkrimit të memorandumit të bashkëpunimit mes drejtuesit të SPAK Altin Dumani dhe drejtorit të përgjithshëm të Agjencisë Antikrim të Mbretërisë së Bashkuar, Graham Bigar. Objekti kryesor i këtij bashkëpunimi me SPAK dhe Agjencisë Kombëtare të Antikrimit, në CA, është informacioni për llogaritë bankare dhe pasuritë që zyrtarët shqiptar kanë fshehur atje nëpërmjet transferimit, krimit të bizneseve e të tjetërsuara tek persona apo biznese të tjera. Për të kaluar në filtër e futur në rrjet këto pasuri që janë dhënë me korrupsion e krime në Shqipëri, në 1 mars 2024, në Britani do shkojnë 6 agjentë të BKH-s, shoqëruar nga 3 ekspertë të FBI-s që janë me mision ndihme pranë SPAK dhe BKH. Kjo lëvizje ka alarmuar të gjithë pushtetarët e korruptuar të cilët kanë fshehur pasuritë e tyre në Britani. Ke nisur nga Ilir Meta, drejtori aktual i tatimeve Ceno Klosi, gruaja e sekretarit të kryeministrisë Angela Gaçi, gruaja e drejtorit aktual të doganave Gent Gazheli, disa ministra, deputet, sekretar të përgjithshëm të ministrive, drejtor qendror kryebashkiak, komisioner të vettingut, gjyqtar, prokuror, kryepolic, e deri dhëndri anglezi Vilmanushit, të cilët dihet se kanë transferuar e fshehur pasuri në Britani, por me sa duket kanë nisur numërimin mbrapsh dhe shumë shpejt, të gjithë me radhë do të bie në kthetrat e drejtësisë. Elementi i fundit, por jo për nga rëndësia, ishte takimi që prokurorët e SPAK zhvilluan pak ditë më parë, e përfaqësues të lartë të zyrës për luftën kundër korrupsion dhe krimit organizuar të Republikës së Kroacisë, USKOK, dhe me përfaqësues nga Departamenti i Drejtësisë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, OPDAT. Në takim u fol për bashkëpunim informacioni, veçanërisht në trajtimin e rasteve të pastrimit të parave në Kroaci, sidomos transaksionet e pasurive të paluajtshme që përfshin kompani Guaska dhe fonde që vijnë nga ose kalojnë përmes Shqipërisë. Takimi iniciuar nga SBA ishte si qëllim për t'i treguar SPAK-ut një model të një drejtësie të re e cila ka dhënë rezultatet e duhura në rrugën kundër korrupsionit e krimit organizuar dhe reformat legjislative të ndërmarra si pjesë e procesit të pranimit të Kroacisë në Bashkimin Evropian. Thënë të gjitha këto, në 2 muaj heshtje prokuroria e posaçme, duke se ka qenë e zënë duke marrë direktivat e fundit nga aleatët ndërkombëtar, këta të fundit po mësojnë sekretet e tyre profesionale prokurorëve të SPAK-ut në mënyrë që në goditjet e radhës të mos u lihet shteg për të manovruar mamudhëve të korrupsionit.